Në lutë këtë qena. A kena na priardin për majmunit? Pa, thash mos kalzo që je luftar. O, kom nevoj për punë. O, buri dhe, çfarë dhe punë qoftë? Zgjidhje për punën tonë nuk kam. Me marë si punëtor dhe me shërbi njerëzit, ja, nuk ka kuptoj, nuk mundem. Merë këtu. A diçka ka punktu të unë? Veç me të e lutë zotin me dek, na i kush me mujtë me shqit unë na i përmendore e me gjallë, që ka shpun ka aftë të dy. Do të më ndërprezo, nuk e kini pagur, Riman. Qëka do nënë bëhë me këtë grua, me këtë njallë? Zdo njerë i kokën i kryzë njëtë vetën. Njërë! E këmë t'jallin smutë për njërë e rëgjie të ronë. Shë. A është më mirë? Jo, nuk është. Sa e majnë, tre vetë këtu, ma letë e këmë i majnë dy atje. Do, me bo një zhjidhje.